Halüzünüz. Son të me datë 15 nëntorë 2018, gjindemi në odën e bashkëftetarit ton Zymer Basha i Lasla Pozhani, ku për ndërë të kësaj mi pritje, pasë Zymer ka organizu ditë lindjen e djalit të vlarë, zëgjirë të Izerit, Izerit që me të gjatë o botë 100 vjetë, falënderit pasë Zymer për këtë mi pritje. Zymer Basha. Ota dhe Ota. A, dhe Zymer Basha. Zymer Basha, ajte. Zote për e qëtova. Ashtë të rëtë të një kashtu e në shpime. Më vëshër dhe të mërë me mërë. Po të të mime në me të mime. Jo në rëtë që në kozër të mërë. Me të të sotit të me të pahamu. Po e me të verë.
Замрох, лёг, так лёг, сейчас вон, мара.